إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه واله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اما بعد Në këtë natë të 10 të muajit Xhumad al-Akhira të vitit 1447 Hixhretit Profetit sallallahu alaihi wasallam, e cila ndesh me natën e 29 muajit 11 2025 Tubohemi me lejen e Allahut subhanahu wa taala rreth një teme e cila ka të bëjë me ata të cilët përpiqen në këtë dunja dhe në fe. Dhe njerëzit në përpjekjen e tyne ndahen në katër kategori. Ndahen në katër kategori dhe si përmbledhje para se me fillu zhvillimin, Po i numërojmë këto kategori. E para, ata që nuk përpiqen hiç, as për fe, as për dunja, as për din, as për dunja. Me një fjalë të cilët pleqtë tonë e kanë përdor batall. Po. Edhe këtë fjalë batall, që ndoshta po i doket se gjuhë e vjetër nuk e dëgjojmë më, Mirëpo kjo fjalë rrjedh rrjedh prej arabishtes. Battal. Domethonë njeri i cili s'vyn për sen, i kanë arabët e quajnë battal. Kurse kategoria e dytë janë ata të cilët bëjnë përpjekje vetëm për dunja. Mundohen, lëvizin, derdhin mundin, mirëpo mundi i tyne ndalet në një dunja e cila do të ndalet edhe kjo një ditë. Kase, kurse kategoria e tretë janë ata të cilët përpjekjen e tyne e kanë kufizu në fe. Nuk dojnë mu përpjek për diçka tjetër veç se për fe. Mundi i tyne është veç se fetar, nuk e shohin që nevojitet e, mu mundu për diçka tjetër, sepse kemi lon tonat e kështu me radhë. Kategoria e katërt janë ata të cilët bashkojnë në mes të gjitha të mirave. Dhe feja islame, si parim, nga parimet e sheriatit është kur ka mundësi njeriu mi bashku tana të mirat, nuk ka nevojë me zgjedh. Kur ki mundësi mi tubu tana të mirat, nuk ka, nuk është e arsyeshme me ja nis me zgjedh, jo qëto, jo qëto. Kapi tonat. Merri tonat. Po. Edhe kjo është kategoria ma e lartë. Kjo është kategoria ma e lartë. Unë po jav lexoj një ders të cilën e kum pas shkru në lidhje me temën, e jau përkthej duke mundu mos me zgjat, insha Allah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana lis-sa'i wal-kadh. Lavdrimi takon Allahut subhanahu wa taala, ai i cili e krijoi njeriun në mënyrë që të bëjë përpjekje njeriu dhe të mundohet. Wa ja'ala hayatahu sabila lil-ibtila'i wal-imtihan. Dhe Allahu subhanahu wa taala e bëri jetën e njeriut një rrugë në të cilën njeriu patjetër se do të sfidohet dhe do të ballafaqohet me sfida të llojllojshme. Qala subhanahu ya ayyuha al-insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Thot Allahu subhanahu wa taala o ti njeri, Me të vërtetë ti bën përpjekje, mundohesh dhe përjeton vështirësi drejt Zotit tënd, me vështirësi të lloj-llojshme, dije se do ta takosh atë së shpejti. Dije se do ta takosh atë së shpejti. Dhe thotë Allahu Azza wa Jall, "Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Dhe thotë Allahu i lartësuar, dhe kur ti lirohesh nga angazhimet tua të dunjas, fansab, drejtoju Allahut me ibadet. Wa ila rabbika farghab, dhe mbushe zemrën tënde me dëshirë për atë e cila gjindet te Allahu subhanahu wa taala. Nahmaduhu hamdan yaliqu bi jalalihi. E lavdërojmë Allahun subhanahu wa taala me një hamd i cili i takon madhërisë tij. Wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Dhe kërkojmë udhëzimin e tij dhe faljen e tij. Wa na'udhu billah min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Dhe kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga e keqja e vetveteve tona. dhe nga pasojat e veprave tona të liga. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah. Dëshmoj se nuk ka drejt të adhuruarit askush pos Allahut, i vetëm dhe pa ortak. Ja'ala sa'ya al-insani mizanan li qadrihi wa haqiqatihi. Ai i cili e bëri përpjekjen e njeriut peshore, me të cilën matet vlera e njeriut dhe realiteti i tij. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira am akmalul khalqi sa'ya. Dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wa sallam është rob dhe i dërguar i tij. Ai i cili ishte më i plotësuari, më i kompletuari në përpjekjen e vet. Qofse don me ditë një përpjekje të përsosur, me kqyr se cila është përpjekja e përsosur, e cila bashkon tëna të mirat, ajo është përpjekja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Wa aqwamuhum hadiya, dhe ishte më i drejti në udhëzim, në udhëzimin në të cilin ishte. Wa a'daluhum jam'an bayna haqqi ad-dunya wa haqqi al-akhirah. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ishte ai i cili ishte më i ekuilibruar në ekuilibrin me të cilin bashkon njeriun mes të mirave të dunjas dhe të mirave të ahiretit. Salawatu rabbina wa salamu alayh. Lutjet e Allahut subhanahu wa taala, paqja dhe bekimi i Allahut subhanahu wa taala qoftë mbi qoftë mbi ta wa wa alihi wa sahbihi ajma'in dhe mbi familjen dhe shokët e tij, mbi të gjithë ata qofshin begatitë e Allahut subhanahu wa taala dhe paqja e Allahut. Amma ba'd, dhe pastaj, Inna Allahe Teala khalaqa al-insana li sa'i wal amal. Dijeni se Allah e krijoi njeriun në mënyrë që njeriu të përpjeket dhe të veprojë. Wa ja'ala hayatahu maydanan lil ibtila. Dhe e bëri Allahu subhanahu wa taala jetën e njeriut mejdan në të cilën njeriu patjetër do të sfidohet dhe do të sprovohet. Fa inna al-hayata kadhun wa sa'i. Dijeni se jeta nuk është asgjë tjetër veçse mundi dhe përpjekje. La yanqati'u tula ma dama al-insanu fi hadhihi ad-dar. Dhe ajo përpjekje nuk ndalet, përderisa njeriu qëndron në këtë në këtë jetë. Wa fi tariqi sa'i inqasama an-nasu bi nuri al-Qur'an. Dhe në përpjekjen e tyre njerëzit dallojnë. Dhe drita e Kur'anit, shpallja e Allahut azza wa jall na tregon se njerëzit ndahen në kategorinë e përpjekjen e tyre. Wa hadi al-Adnan sallallahu alaihi wasallam ila aqsamin arba'a mutabayina. Dhe në dritën e Kur'anin, e Kur'anit dhe në udhëzimin e Adnanit, profetit sallallahu alaihi wasallam, neve kuptojmë që njerëzit sipas përpjekjes tyre ndahen në katër kategori të dalluara. Wala mutabayina man la yas'a wa man yas'a lid-dunya wa man yas'a lil-akhirah muhmilan ad-dunya wa man jama'a bayna hasanati ad-darain. I pari ai i cili nuk bën asgjë, i dyti ai i cili vepron veçse për dunja, i treti ai i cili vepron veçse për ahiret dhe i katërti ai i cili bashkon mes të mirave të dunjas dhe të ahiretit. Fa laysa al-mu'minu bi khamilin wala battal wala yakunu farighan la fi dunya wala fi din. Dhe nuk i takon besimtarit që të jetë jo aktiv dhe që të jetë batall. Nuk i takon besimtarit mirë që të jetë jo aktiv një dhe të jetë batall, mos me vyt gjë. Po. Po. Wala yakunu farighan dhe nuk i takon besimtarit me dhon liri vetit dhe me thonë që unë s'kam nevojë me bon sen, s'bëj sen. Jam i lirë as në dunja, as në fe. Duhet njeri me kon i okupun, edhe në dunja, edhe edhe në fe. El qismu al-awwal, kurse kategoria e parë, al-battalun, batallat. Kategoria e parë janë ata që s'vyjnë gjë. Alladhina la yas'auna la fi dunya wala fi al-akhirah. Ata të cilët nuk përpjeken, as në dunja as në ahiret. Wa haula'i qa'adu 'anil ma'ali. Këta i shef që janë zbraps. Janë largu nga gradat e larta. Po thonë që ne na s'pe dojmë atë gradë. Po rrim qëtu. Sikur njeri me kon n'Llaç, e që atje me kon pallati, me thonë, ma mirë po rrim n'Llaç. Le pallati, s'më duhet sen. Po. Wa radu bil khumul. Dhe ata e gjetën veten e, ve, e, e tyre të kënaqur me jo aktivitet me përtaci. Wa a'radu 'anil 'amal dhe ju shmangën ve, të vepruarit. Wa hum abghadul khalqi ila Allah dhe dijeni se këta janë krijesat më të urrejtura te Allah. Njerëz që më shumë te Allah i urren janë ata që s'vyjnë sen. Njerëz që Allah i urren, qofse ti ngrihesh në mëngjes dhe bjen në mbrëmje, edhe je në qëtë kategori, as ke ngul baski në fe, as ke ngul baski në dunja, dije ti që ti s'vyn sen. Ma mirë është me dek në qoftë se vazhdon qashtu sa me jetu. Ma mirë lutju Allahut me ta marrë shpirtin, e me të largu pi dunjas, se sa me jetu qashtu. Se ti je i vdekur. Faktikisht ti je i vdekur, se i vdekuri nuk vepron. Nuk vepron. As ti s'po vepron, je i vdekur duke qenë i gjallë. I vdekuri është i arsyetum se ai mos mundet me vepru, kurse ti nuk je i arsyetum se ti nuk po vepron për shkak të përtacisë, batallakut që e ki. Po. Edilletul Kur'an ala emri Allahi bis sa'i. Argumentet e Kur'anit në të cilat Allahu na urdhon që të bëjmë përpjekje. Qala Allahu Teala wa ja'alna lakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun. Thot Allahu i lartësuar me të vërtetë neve kemi vendosë në dunja mjete të jetesës për ju. Mirëpo ju shumë pak e falënderoni Allahun. Dhe disa prej ulemave thonë shumë pak e falënderoni Allahun për këto mjete që Allah i vendosi, edhe disa thonë edhe që janë ta hin edhe njeri i cili nuk i shfrytëzon dhe nuk i lyp ato mjete. Nuk mundohet nuk bën përpjekje, a nuk është mirënjohës ndaj Allahut subhanahu wa taala. Fa ja'ala lil ibadi abwab al ma'isha, faman tarakaha faqad a'rada an ni'mati Allah. Allahu subhanahu wa taala ju dhuroi robërve të tij shkaqe të jetesës. Ja hapi dyert e jetesës në këtë dunja. Ai i cili ja kthen shpinën dhe nuk mundohet me hi në ato dyer që Allah i ka hap, ai njeri ja kthen shpinën mirësive të Allahut subhanahu wa taala. Dhe thot Allah i lartësuar, wa ja'alna an-nahara ma'asha, ay waqtan lit-talabi was-sa'yi wal-hirak. Allah subhanahu wa ta'ala thot, me të vërtet neve e bërëm ditën për të lëvizur. Moment kur njeri lind dielli duhet me lëviz, bën me flajt në atë kohë. Duhet me hec, me shku, me lyp, rrezkun e Allahut, me lëviz, me gjallnu. Wa kana Umar min ashaddi an-nasi da'watan lil-amal. Dhe Omeri radiallahu ta'ala anhu, halifja i profetit sallallahu alaihi wasallam, ishte nga njerëzit që më së shumti i ka thirrë njerëzit për me vepru edhe me punu. Shumë transmetojnë fjalë të Omerit ku i nxiton muslimanët me kon punëtor, ku i nxiton muslimanët me kon punëtor. Wa hubban lil amilin dhe i ka desht shumë punëtorët Omeri radiallahu ta'ala anhu. Wa kerahijeten wa bughdan lil kusala al khamilin dhe i ka urrejt Omeri përtacët, ata që s'kan punuar, s'kan vepruar, s'janë munu. Wa huwa alladhi yunsabu ilayhi al qawl al mashhur dhe atij i atribuohet kjo fjalë e shumë e shpërndarë dhe e njoftur, La yaqudu ahadukum an talab ar-rizqi wa yaqul Allahumma arzuqni qad alimtum anna as-samaa la tumtiru fid dhahaban wala fidda. Thot profet thot Omeri radiallahu ta'ala anhu, njëri prej juve mos mos të rri i palëvizshëm dhe pa u mundu dhe mi ngrit duart me thonë o Allah am furnizon. Khali hadha. Po. Thot mos mos të vendosën ndonjëri prej juve i palëvizshëm, pa mundi edhe i ngrit duart dhe thot o Allah furnizon. Thot sepse ju e dini që prej qiellit nuk bje, nuk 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 bjen prej qiellit as e, as e, o, as ari as argjenti. Nuk bjen me shi as ari as argjenti, as pari as kurrgjë s'bjen. Thon ti çu lviz, lutju Allahut me dhon rrizk, po merri sebepet Allah. Allah subhanahu wa taala Merjemen. Merjemit Allah i dha fëmijë pa pas burrë ajo. Fëmijë pa pas burrë, domethënë pa shkak. Apo kur i erdh momenti i lindjes, ka mujt shumë lehtë m'ia zbrit hurmët drejt e n'gojë. Po. Wa huzzi ilayki bi jid'i nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. E i tha Allah azza jall, lëvize ka pak trungun e hurmës, e pemës hurmës. Të bin të afrohen ty rutab do hurme të freskëta. Po. Dhe të lëngshme. Po. Mirëpo shka, bëne sebepin. Mundo. Ajo të lind, në vështirësi të lindjes, Allah Azza wa Jall, për me na mësu neve dhe me na tregu që pa i marrë sebepet, edhe pse është vështirë duhesh me i marrë sebepet. A s'u konë gjendje të vështirë Merjemi? Pa tjetër u konë gjendje të vështirë, e lindjes, e din nonat, po. Edhe gratë, po. Mirëpo, në qatë rast Allah Azza wa Jall pi thot Merjemit, wa huzzi ilejki bi xhidhin nakhleti tusakit alejki rutaben xhenije. Lëvize, lëvize pak trungën, e hurmës. Po. Në atë moment të bin, qoftë se ti lëviz. Kurse në tjetrën anë çka, i dha fëmi pa pas burrë ajo, subhanallah. Në këtu është një mësim i madh, kush e lexon këtë ngjarje në Kur'an, kjo ta tërhek vëmendjen, thu subhanallah. Është një shenjë, një isharet i Allahut azza wa jall. Një isharet i Allahut azza wa jall në rëndësinë e marrjes shkaqeve, marrjes shkaqeve. Wa fi dhati al-waqt hatha al-islam atba'ahu ala al-amal wa amara bis-sa'i wal-kadd wal-kadd li kasb ar-rizq. Dhe në këtë në njëjtën kohë, tekstet e Islamit, të cilat i lexojmë, e kuptojmë në mënyrë të qartë që. i stimulojnë pasuesit e kësaj feje që të bëhen punëtorë dhe të hulumtojnë për jetesën. Mos të presin pa lëviz, po të mundohen, të bëjnë përpjekje. Qala Allahu Teala huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. A nuk po e shihni që Allahu subhanahu wa taala është ai i cili ja nënshtroi, ja shtrini tokën. Dhalula nuk ki diçka prap kështu me mjell. Po. Dhalula Allahu azza wa jalla ka nënshtru tokën. Famshu fi manakibiha, ecni pra në hapësirat e saj të gjëra. Wa kulu min rizqi dhe hane rizkun që Allah ja ka jep. Mirëpo ma s'pari ecni. Po. Famshu fi manakibiha. Nuk ka thonë kulu min rizqi dhe pastaj hecni. Thot njëherë hecni, shpërndanu, hulumtani, lypni dhe pastaj hane rizkun e Allahut azza wa jall. Hane rizkun e Allahut azza wa jall. Wa qala ta'ala fa idha qaday fa idha qudiyat as-salat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Amrun rabbaniyun ba'ithun 'ala al-ijtihad nafin lit-takasuli wal-qu'ud ba'da as-salah. Dhe Allah subhanahu wa ta'ala thot në surën Xhumua dhe kur mbaron namazi i xhumas shpërndanu në tokë dhe kur, kur kërkoni hulumtoni mirësitë e Allahut azza wa jall. Wabtaghu min fadli. Mbaron namazi, hec, shko, lype rizkun tënd, lypi mirësitë e Zotit. Po. Dhe në këtë ajet është urdhër hyjnor me të cilën Allah azza wa jall na shtyn që neve të bëjmë përpjekje dhe i cili na tërhek vërejtjen ndaj përtacisë, ndaj përtacisë edhe veç me thonë po rri në xhami dhe vjen rrizku këtu. Wa qala jalla wa ala laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum wa huwa tasrihun bi ibahati al-iktisabi wa talab ar-rizq. Dhe Allahu i lartësuar thot, dhe nuk është gjynah që ju të kërkoni të hulumtoni mirësitë e Zotit juaj. Do me thonë, në këtë ajet, na kuptojmë që nuk është e ndalume njeri me hulumtu, me lyp rizkun në dunja, edhe me ecë, me bon përpjekje për me arrit rizkun e Allahut Azza wa Jall në këtë dunja. Wa kale teala wa akharune jadribune fil ardi jebtegune min fadlillah, wa hadha wasfu ahli l'amali wal harake, la ahli l'batalati wal gjumud, Amrun rabbaniyun ba'ithun 'ala al-ijtihad, nafin lil-iktisab, nafin lit-takasuli wal-qu'ud. Dhe Allahu i lartësuar kur flet për namazin e natës, i arsyeton disa kategori për mos ngrihjen gjatë natën. Ata të cilët luftojnë në rrugë të Allahut dhe ata të cilët punojnë. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Ata të cilët janë punëtor, kuptohet që ai nesër ka m'u çu në mëngjes, nuk mundet një tretën e natës m'u fal. Ai nashta çohet para sabahit i fal dy reqate. Allahu e arsyeton. Allahu e arsyeton. Që ka përmend në ajet. Po. Në ajet e ka përmend që është i arsyetum te Allahu azza wa jall. Subhanallah. Edhe bashkë arsyetimi i tij vjen me kënd me luftëtarin në rrugë të Allahut. Edhe është interesant e shohim në hadith masanej që profeti sallallahu alajhi wasallam e ka krahasu atë i cili del edhe e lyp rizkun e vet për me ushqy familjen me halal me luftëtarin në rrugë të Allahut e ka krahasu. Me atë cilin del me luftu në rrugë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa kana Umar idha a'jabahu insanun sa'ala hal lahu min amal fa in qila la saqata fi 'aynayhi. Dhe Omeri radiallahu ta'ala anhu kur i ka pëlqy një person, kur e ka pa një djalë apo një person dhe i ka pëlqy si personalitet, i ka pyet njerëzit, i ka thonë a punon more ky naj sen? Subhanallah. Sikur të ples tonë që shkojnë. Se puna vlerësohet, burrat e vlerësojnë punën, edhe punëtorin. A punon naj sen ti djalë? A dhe? Kur ka pa Omerin naj njeri që i ka pëlqy, i ka pyet sa. Ka thonë, a punon naj sen ky djalë? Po. Në qoftë se i kanë thonë s'punon sen, ka hup vlerë te Omeri. Subhanallah. La ilaha illallah. Në qoftë se i kanë thonë s'punon, ka hup vlerë te Omeri ai njeri. Subhanallah. Në sytë e tij. Wa kana ya'muru an-nasa bi ta'allumi al-hiraf wal mihan wa yaqulu yushiku ahadukum an yahtaja ila mihnatin wa in kana min al-aghniya. Dhe Omeri radiallahu ta'ala anhu i ka shty njerëz që me mësu një profesion në kohën e tij. Shumë u konë i meçëm Omeri radiallahu anhu. Tej mase, derisa për këtë arsye ka ardhur në hadith, nëse do të ishte qenë një profet mas profetit sallallahu alajhi wasallam, qaq cilësi ka pas të larta dhe zgjuarsi, domethonë logjikën e shëndosh që do të ishte qenë Omeri. Omeri radiallahu ta'ala anhu ka pas zgjuarsi edhe ka pas logjikë shumë të shëndosh. I ka parapri shpalljes disa herë. Ka fol Omeri, ka ardhur shpallja simbas fjalëve të Omerit. Ka zbrit Xhibrili me fjalën e Allahut. Qaq u konë mendjeprehtë, radiallahu ta'ala anhu. Në këtë rast përmendet që e, i ka urdhëru njerëzit, i ka këshillu me mësu një profesion. Mësoje një profesion, mësoje një punë. Edhe e ka thonë se ndoshta duhet naj ditë edhe në qoftë se ti je i pasur. Rrotllon gjendja. Ki pasuri, po ndoshta të shteret pasuria, me çka fiton masanej? Mësoje një punë o burrë. Puno me këto dur. Puno me këto dur. Wa min jamili kalami radiyallahu ta'ala anhu annahu qala inna Allah khalaqa hadhihi al-ayadi li ta'mal. Inna Allah khalaqa hadhihi al-ayadi li ta'mal. Fa in lam tajid fi fa in lam tajid fi at-ta'ati 'amala wajadat fi al-ma'siyati a'mala. Thotë Allah i ka kriju këto duar me vepru. Këto duar në qoftë se s'gjejnë punë, në bindje ndaj Allahut, në hajr, qoftë në hajr dunjas apo të ahiretit, atëherë do të gjejnë shumë punë, shumë punë me bon në haram. Dhe këto dur Allah i ka kriju me vepru, me punu Allah. Jo me nejt edhe me nejt batall, mos me bon kurgja. Me, me mbjell diçka në këtë dunja. Me lon gjurmë, me lon gjurmë. Wa qala Luqmanu li ibnihi, ya bunay, istaghni bil kasb al halal an al faqr, fa innahu ma iftaqara ahadun qat illa ibtuliya bi riq bi riqqatin fi dinihi wa dha'fin fi aqli wa dhahabin fi muru'ati. I thot Luqmani, Luqmani i urti, Luqman al Hakimi, cili një sure është shpallë për ta në Kur'an. I thot djalit vet, i thot o biri jem, o biri jem, thot Mundohu me fitu paren hallall edhe me atë fitim pruju apo largoju fukarallakut. Mundohu, bën përpjekje që me punën, me mundin tënd me fitu rrizkun tënd. Dhe kur të fitojsh në atë formë, Allah të largon prej fukarallakut. Sepse nuk ka ranë fukarallak njeriu veç se është sfidu në fenë e vet, domethonë dobësim të fesë, Qysh ka thonë Aliu, kede, thot për pak kuf, për pak kedel fakru, thot për pak fukarallaku i ka çu njerëz në derën e kufrit. Fukarallaku i ka çu njerëz në derën e mohimit. Fukarallaku. Po. Thot, subhanallah, thot, përpiqu me fitu me, me, me mundin dhe me punën tënde edhe largoje fukarallakut, sepse fukarallaku ja dobëson fenë njeriut, ja dobëson logjikën, Po. Nuk mendon më drejt, njeri pi fukarallakut i hup e, busolla që thonë te na. Po. I hup drejtimi, po. Dhe thot dhe ja prek integrite, integritetin, ja prek dinjitetin, ja prek, domethonë, krenarinë. Kur të bëhet fukara, domethonë, ka mund nevojë për njerëz, ka e preket në krenarinë e vet, preket në krenarinë e vet. Az-Zubair transmeton që profeti sallallahu alaihi wasallam, si transmeton Imam Buhariu në Sahihun e tij, që profeti sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "La an ya'khudha ahadukum hablahu fayati al-jabal fayaji'a bi huzmati al-hatab ala dhahri fayabi'aha fayakuffu Allahu biha wajhahu khayrun lahu min an yas'ala an-nas aw a'tawhu aw mana'u." Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, Është shumë ma mirë që njëri prej juve ta merr një konop, ta qet në shpinë dhe të shkon në kodër dhe ta merr një tubë druna edhe t'i qet m'i shit, edhe të fiton me qato sa fiton, sa fiton, edhe mbron fytyrën e vet. Ma mirë është se sa me zgat dorën e me ju lyp njerëzve. Ma mirë është se sa me zgat dorën e me ju lyp njerëzve. Pa marr parasysh a japin ata apo a nuk i japin. Imam Nesaiu edhe Imam Ahmedi gjithashtu transmetojnë që dy njerëz, dy burra kanë ardhur te profeti sallallahu alaihi wasallam. Fa rafa'a edhe kanë ardhur me lyp sadak. Fa rafa'a fihim al-basar wa khafada. Profeti sallallahu alaihi wasallam kur ka lyp i ka kshyr deri poshtë e nalt, qështu, edhe ka ul kryt. Po. Fa wajadahuma jaladaini qawiyaini. Dhe i ka pa që janë mirë, të fortë, shëndosh. Po. Kale, in shi'tuma a'taytukuma, wala hadha fiha li ghaniyin, wala li qawiyin muktasib. Po. Thot, në qoftë se doni, unë ju jap prej kësaj sadake. Në qoftë se keni vendos me lypë edhe, po thoni që jeni nevojtar dhe e keni gjendjen qështu. Mirë po dine që në esencë te Allahu nuk ka hak në këtë pare njeri që është i fort edhe e, e, që është i, ai njeri që është i pasur apo ai që është, që është i fort edhe mundet me punu. Ju merrne që doni, mirë po hak s'keni në ta. Që doni, keni ardhë me lypë, unë po jau jap. Mirë po dine që njeri cili është i pasun, edhe këshyr mu pasunu hala ma shumë me lëmosh, apo njeri i cili është i fort, mundet me dalë me punu, edhe shkon me punu, po veç e ka gjetë një lehtësim në lypjen e lëmoshës, pi, pi vjen pare e lehtë qashtu, edhe pe merr, atë nuk ka hak në to. Abdullah ibn Omeri radiallahu ta'ala anhu, siç transmeton imam Muslimi n'Sahihun e tij, thotë që profeti sallallahu alaihi wasallam thotë la tazalu al-mas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allah wa laysa fi wajhihi wa laysa fi wajhihi maz'atu maz'atu lahm muz'atu lahm thotë profeti sallallahu alaihi wasallam njeriu nuk ndalet duke kërku pare prej njerëzve Deri sa do, deri sa ta takon Allahun Azza wa Jall ditën e gjykimit ai nuk ka lëkurë në fytyrën e vet. Vjen veç me koc. Ditën e gjykimit. Thonë i pa fytyrë. I pa fytyrë. Do thonë ka lyp sadak pa hak. Ka lyp sadak nuk e ka pas hak, ka lyp sadakën e njerëzve, e ka uzurpru, e ka keqpërdor mirësinë që ata kanë në zemër, vjen ditën e gjykimit pa fytyrë. Ka qenë i pa fytyrë në dunja, Kjo është interesant edhe përmend Ibn Qayyimi është meditim shumë i madh. Lidhshmëria në mes gjërave, të cilat janë abstrakte në dunja dhe të, ato abstrakte në dunja përkthehen konkrete në ahiret. Për shembull këtu pa i pa fytyrë në dunja, ai fytyrë ka, me të thonë dikush, jo be ky e ka fytyrën, po ka fytyrë, ama është i pa fytyrë shpirtnisht, po. E ditën e gjykimit që e paftyrësia e tij përkthehet paftyrë realisht, do të thonë vjen ditën e gjykimit pa lëkurë, veç me koci. Pa lëkurë, veç me veç me koci. Dhe kjo shumë sene në dunja që janë abstrakte, në ahiret përkthehen çështje konkrete. Për shembull, ecja në rrugën e drejtë në këtë dunja, ti me thonë dikush ku është ajo rrugë? S'po shoh rrugë. Ja, ajo është rrugë, i ka dy qyshe. Dija e dobishme edhe të vepruarit me to. Janë kufijtë e saj. E në mes qatyne dyjave, është rruga e drejtë. Duhet me ecë në to. Kur njeri e kalon barierën, do me thonë, vepron pa dije, del pi rrugës. Kur njeri din e nuk vepron, del pi rrugës. Kjo rrugë sot është abstrakte. Ajo kjo rrugë përkthehet me një rrugë konkrete, reale, mbi xhehnem ditën e gjykimit. Mbi ditën e gjykimit. Edhe simbas ecjes shpejt në këtë rrugë në dunja, sa të shpejt janë konë, qaq janë konë të shpejt njerëzit për me mësu edhe me vepru në këtë dunja, qaq kanë me konë të shpejt në ahiret për me kalu mbi urën e, e siratit. Dhe transmetohet që Abdullah ibn Amr ibn al-As ka thonë, "Ez-zuhdu fi dunya yurihu al-qalb wal-badan, wal-raghbatu fiha tukthiru al-hamma wal-huzn, wal-batalatu tuqsi al-qalb." Thot Abdullah ibn Amr ibn al-As, thot mu kon njeri asket në këtë dunja e rahaton zemrën. Nuk gajlohet shumë për ta. Mundohet, mirë po s'e lidh zemrën për ta. S'vjen, s'vjen o burr, me zor s'i mirret Allahut. Zotit me zor nuk i mirret, po. Wa raghbatu fiha tukthiru al-hamu al-hamma wal-huzn. Dhe me pas shumë zemrën të lidhun për dunja, patjetër që ki mu pikllu. Se ose ki mu nda pi saj, ose të ndahet diçka, Që përmeni hoxha, pa tjetër ndarje në këtë dunja ka, pa tjetër ka ndarje. Wal batale tuksil kalb, kurse batallaku e shtrëngon zemrën. Njeri batal e ka zemrën e vrazhdë. Wa qala ibn Mas'ud inni la akrah an ara ar-rajula farigha la fi amri dunyah wala fi amri akhirati. Thot Ibn Mas'udi unë e urrej që ta shoh njeriun të lirë. As nuk është i okupun me çështjen e fesë, as nuk është i as nuk është i okupun me çështjen e dunjas, as nuk është i okupun me çështjen e fesë. Ibn al-Qayyim rahimahullah thot wa abghadu al-khalqi ila Allah al-battal alladhi la fi shughli ad-dunya wala fi sa'i al-akhirah. Dhe krijesat që Allahu më shumë t'i urren janë batallët, ata të cilët nuk mirren as me dunja as me ahiret. Fa hadha kellun ala ad-dunya wad-din. Batalli është e, kel fardeau, në gjuhë frëngjisht, frëngja i thujnë fardeau është, që me thonë, rëndësi, është i rëndë, që është? A, barrë, Allah të shpërbleftë, bravo, pikërisht, që kjo fjalë është. Batalli është barrë, barrë e rëndë që e bon dunjaja dhe feja. Si për fenë është barrë, si për dunja batalli është barrë. Kur kërkujna s'i dohet, as vetvetes. Kërkujna s'i dohet, as vetvetes. Dhe sa mirë ka thonë poeti, i cili thot, Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi shababihi la yad'u ar-rizqa wa turqa wa tarqa wa tarqa babihi ay rasulin aw nabiyyin qablahu lam yatlub ar-rizqa wa yabghi subulah. Wa Musa al-Kalimu istu'jira isti'jaran wa kana Isa fi as-saba najaran najjaran. Wa min ahsani al-amthilati fi ma ahsibu al-khayru la yu'ta walakin yuksabu. والرزق لا يحرمه عبد لا يحرمه عبد قد سعى مضيقا عليه أو موسعا Thot poeti Profeti sallallahu alaihi wasallam në rininë e tij nuk lerte riz, nuk lerte pa e kërku rizkun e pa e trokit derën e tij. Qashtu qysh lexojmë. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam nuk ka pas profet veç se që ka qenë bari. Thot edhe ti o i dërgumi i Allahut, po valla, thot jam kon bari. I kum rujt devet e Kurajshit për disa disa për disa pare. A unë jam kon bari. Me thonë profeti, kon tregtar, e kështu me ka punu, vëlla. Thot, nuk ka profeti sallallahu alaihi wasallam në rininë e tij, nuk e ka lon kërkimin e riskut, edhe nuk e ka lon pa trokit derën në cilën u gjet risku, me hulumtu, me gjurmu, me lviz, po. Thot, dhe nuk ka pas profet para tij, i cili s'e ka lyp riskun, a nuk po e shef dhe nuk i ka ndjek mjetet që dërgojnë te risku, a nuk po e shef Musa, ai me të cilin Allah foli, i cili është punësu. E keni, mësu, e keni lexu në Kur'an që është Musa është punësu. Po. Para masanej është martu. Masi që u punësu, ka fitu, edhe masanej është martu me vajzën e atij që e ka punësu. Po. Po ashtu edhe Isa në fëmijërinë e tij, fi saba, në fëmijërinë e tij, kane nexharan, e ka punu drunin, ka qenë dru punojës. Po. Dhe nga urtësitë më të mira, thot poeti, që unë i konsideroj ashtu, është që e mira nuk ofrohet, po meritohet. E mira nuk ofrohet, mirë po meritohet, duhesh me meritu Allah, hec, puno, përpiqu. Edhe rizku e, nuk i është ndalu robit i cili është mundu, edhe në qoftë se kanjëherë ju është paku, apo kanjëherë ju është shtu. Rizku nuk i është ndalu robit, i cili është mundu, edhe në qoftë se kanjëherë është paku, apo kanjëherë i është shtu. Profeti s.a.s. siç transmeton Ebu Humejdin Saidi, Profeti s.a.s. ka thonë, exhmilu fi talabi dunja. Thot, exhmilu fi talabi dunja, tregonu të moderuar në kërkimin e dunjas. Të moderuar, domethonë, as mos u lidhni shumë për to, As mos e neglizhoni dunjon, lëvizni, s'e keni çare pa, s'e keni çare pa e lyp. Për, dis, për këtë arsye dijetarët thonë exhmilu fi talab, ej exhmele fi talab idha i'tadala wa lam yufrit. Njeri është tregu i ekuilibrum, i moderum në kërkimin e dunjas, kur ai i merr shkaqet e dunjas, mirëpo nuk bjen në ekses, as në kërkimin e saj tepërt, as neglizhencë në anashkalimin e saj. Kurse kategoria e dytë, o vëllezër, janë ata të cilët e kërkojnë veç dunjan. Fa huwa yajtahidu walakin fima la yabqa. Yani man yas'a lid-dunya wahdaha yajtahidu fima la yabqa wa ya'malu walakin lima yafna. Ai bën përpjekje për një sen që s'ka me mbet. E ka lidh zemrën edhe tërësinë e tij për një sen i cili prej fillimit saj është e shkatërruar. Po. Argumentet e Kur'anit të cilat e tërhekin vërejtjen karshi kësaj e, grade, fjala e Allahut Azza wa Jall thot men kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'maluhum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika laysa ulaika alladhina laysa lahum fil akhirah illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilu ma kanu ya'malun. Thot Allahu i lartësuar, ai i cili dëshiron jetën e kësaj dunjaje edhe stolisjen e saj, asgjë tjetër. Ai veç dunjanë e don, jetën e bukur, kurgjë tjetër. Ahiret, jo më çfarë ti. Ai person Allah subhanahu wa taala thot, na do kemi me jau shpërbly mundin e tyre në këtë jetë, edhe nuk ja nuk ja neglizhojmë ato. Domethonë a pe lyp dunjan, ta jep Allah dunjan, mos e ki dert. Po mundohesh, Allah azza wa jall, edhe qafiri i cili e mohon Allahun kur mundohet bën përpjekje për dunja, Allah ja jep dunjan. Ja bën hyzmetin qysh duhet, Allah azza wa jall nuk ja ndalon dunjan. Dhe kjo është prej drejtësisë hyjnore. Që një shtet apo një popull, edhe në qoftë se janë mohues, mirëpo punojnë drejt në dunja, mundohen, edhe ja bojnë hyzmetin qysh duhet, Allah ja jep. Ne jem dëshmitar që të po jetojmë, vëllezër. Ja jep, s'ta ndal Zoti. Ja. Kjo është drejtësia e Allahut. E ke bo hizmetin, e ke ndjek rrugën që ja ka caktu Allah për me arrit ta, mirë po qëllimi yt u nal qaty, qaty ta jep Allah, qaty ta nal. Po, qaty ta nal. Po. Ulaike alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Thot, këta, të cilët e kanë synim veç dynjon, nuk dojnë ahiretin, në ahiret nuk kanë asgjë tjetër veç se zjarrin. Dhe Allah subhanahu wa taala thot: "Wa habita ma sana'u fiha wa batilu ma kanu ya'malun." Dhe Allah ja asgjëson mundimin e tyre. Ata janë mundu për dunja, janë tregu të mirë, ke në dunja ka meta, në ahiret s'kan më hise. Nuk kanë më ahiret, në ahiret hise. Dhe fjala e Allahut azza wa jall, "Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya." Dhe kërkoje në me atë që Allah ta ka dhënë. Ta ka dhënë dunjan, kërkoje ahiretin Allah. Dhe mos e harro hisën tane në dunja. Kërkush nuk po të thotë mos puno, mos u mundo. Mirë po, qaj mundi, mos të nalet veç në dunja. Ne të shkojnë edhe ma tutje, se dunjaja ka m'u nalë. Mos e nal mundin edhe qëllimin tënd në dunja. Fe men talebe dunja wahdaha, fekad khalefe matleb el aja. Ai i cili e lyp veç dunjan këto ajete, domethonë e shef që i ka kundërshtu. Nuk e ka, nuk është frigu, nuk i është frigu Allah. Kurse në argumentet në sunetin e profetit s.a.s. për këtë gradë, grada atyre të, të cilët janë të lidhur veç me dunja. Çka transmeton Imam Buhariu në Sahihun e tij, simbas Ebi Hurejrës radiallahu ta'ala anhu, ku i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam thot: "Ta'isa 'abdu ad-dinar wad-dirham wal wal qatifa wal khamisa in u'tiya radi wa in lam yu'ta lam yarda." Thot profeti sa selam, mjerë robi i dinarit, i dirhemit, i rrobës së butë dhe i petkut të hijshëm. Mjerë ai. Nëse i jepet, domethonë në fund të hadithit, profeti sa selam na mëson se qysh me ditë a je ti rob i qatyne sene. Qofse a don me ditë a je rob i dinarit, i dirhemit, i petkut butë apo i petkut hijshëm, A je rob i atyre? Shikoje. Fundi i hadithit na tregon. Fundi i hadithit thot in u'tiya radi, në qoftë se Allah, në qoftë se jipet prej qatyne seneve të dunjas është i kënaqur. Në qoftë se privohet prej tyne, hidhrohet. Në qoftë se ti e shef që je i privum, di, po mundohesh për dunja diçka, po të privon Zoti, edhe hidhrohesh, ti domethonë je bo pjesërisht rob i qatyne seneve. Po, kënaqësia jote nalet veç në dunja. Nuk e ki le, zemrën të lidhun për ahiret, hiç. Fel mu'minu la jekunu abdan lid dinar, wa la jexh'aluha gaja. Këtë sepse besimtari nuk pranon kurrë m'u bon rob i pasurisë apo i materialit dhe nuk e bën pasurinë apo materien qëllim të jetës tij. Enes ibn Maliku radiallahu ta'ala anhu transmeton që profeti sallallahu alaihi wasallam ka thonë Men kanetil akhiratu hemme Dhe me një rivajet nijete. Ai i cili e ka për qëllim ahiretin, apo me një rivajet njet ahiretin. Ahiretin e ka përmend në mënyrë ma çmueshme, njet. Ja'al Allahu ghinahu fi qalbi wa jama'a lahu shamla. Kjo është rivajeti i cili transmetohet te Imam Tirmidhiu. Thot Allah subhanahu wa taala e vendos pasurinë e tij në gjoksin e vet dhe ja afron çështjen e tij. Thon e shef dunjon si me pa vete. Çka don merr, çka don jep, e rregullon. Po. Wa atathu ad-dunya wa hiya raghima. Dhe i vjen dunjaja atij duke qenë e nënshtruar. Qajo pjesë që ja ka caktuar Allahu me marr dunja s'e merr të nënshtruar. Ai e dominon, nuk e dominon ajo ato. Po. Ai e dominon, është dominues jo i dominuar. Po. Po. Dhe profeti sa e vazhdon me tutje në hadith thotë: "Wa man kanat ad-dunya hamma." Dhe kush e ka për gajle, për preokupim dunjon. Thonë tash dunjon po ta cek, jo njet, po preokupim gajle, sepse gajle është. Kush e ka gajle dhe preokupim dunjon? Ja'al Allahu faqrahu bayna aynay. Allah e vendos fukarallakun e tij në mes dy syve. Ai edhe kur është i pasur shef veç s'kam, thotë s'kam. A keni njerëz, ka do njerëz që s'janë të lidhur me Allahun, edhe janë të pasun, veç tu anku rrinë. Ka tani s'ka be, s'pa ka bre, s'pa ka bre, s'pa ka be, s'pa ka be, subhanallah, po s'pa ka be. Veç tu anku, Allah. Vazhdimisht tu anku. Ai i pasun është. A naj tjetër e shef, subhanallah, që është i lidhë me Allahun, nuk ka realisht, ama thotë, alhamdulillah, punë të mirë janë. Po. Sepse Allah këtij ja ka vendosë, pse ka, a ky e ka vendosë, e ka vendosë dunjon si qëllim, synim kryesor. Njet vetin. Allah e ka vendosë fukarallëkun para sy, mes syve. Ka të sillet shef veç fukarallëk. Edhe te pasuria vetë shef fukarallëk, subhanallah. Xheale fakrahu bejne ajnej. Wa farraqa Allahu wa farraqa alayhi shamla. Dhe Allah ja shpartallon punët, i hapën. Një atje, një këtu tu ngo mas tyne vazhdimisht. Kurgja s'bën. Po. Wa lam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lah. Dhe ai nuk merr nga dunjaja ashtu kështu sa të don në të mundohet në të përpjeket në të gajlot, nuk ka me marrë prej dunjas veç asaj që ato që ja ka Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ja ka, ja ka caktu. Kurse kategoria e tretë, El qismu thalith, men jes'a lil akhira, wa juhmilu dunja mukhalifan li sunneti nabi sallallahu alaihi sallam. Mukhalifan li sunneti nabi sallallahu alaihi sallam. Kategoria e tretë janë ata të cilët bëjnë përpjekje veç për dunja, veç për din, dhe e shmangën pi dunja. Thonë ja na s'kem nevojë be hiç, le dunjan veç për ahiret na. Po. Ata janë kundërshtues të sunetit profetit sallallahu alaihi wasallam. Yadhunnu ba'du an-nas an tarka ad-dunya wa 'adam at-takassub zuhd wa huwa jahlun bi sunnati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Disa njerëz mendojnë që lërja e dunjas, mos mu marr me ta, ja veç mirran me dunja, hiç mos mu marr me ta. Me hek dorë totalisht prej saj. Po. Edhe mos mu munu me fitu, mos mu munu, mendojnë që kjo është diçka prej asketizmit, është gradë. Mirë, po kjo është injorancë. Nuk e din, nuk e njohin ata, nuk e kanë kuptu asketizmin, edhe nuk e kanë kuptu sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam. Qysh ka thonë Ibrahim ibn Edhem, thotë zuhdi, asketizmi është firagul qalbi min ad-dunya la firagul yadi minha. Thot zuhdi është me zbraz zemrën pi dunjas, jo dorën. Me hek dunjon pi zemrës, jo pi dorës. Pi dorës s'ka nevojë me hek, pse me hek? Me hek e ti në ta merr qafiri, pra. Bën keq, ma mirë merre ti si besimtar, shfrytëzoje në hajr. Po. Mirë po mos e lidh zemrën për ta. Mos e lidh zemrën për ta. Kurse argumenti i Kuranit që e kundërshton këtë ideolo, këtë metodologji, Fjala Allahut wala tense nasibeke min ad-dunya, mos e harro hisën tënde në dunja. Dhe fjala Allahut azza kur e transmeton duan e njerëzve të mirë, Rabbena atina fid dunya hasana. O Zot na jep nga të mirat e dunjas. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam i cili thot Allahumma aslih li dunjaja allati fiha ma'ashi. O Allah ma përmirëso dunjan tem, cilën patjetër kam me jetu. Duaja e profetit sallallahu alaihi wasallam. Po. Kurse argumentet nga suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam që e kundërshtojnë këtë pozitë, pozitën e atyre që shmangen totalisht prej dunjas, na s'lidhemi për dunja. Është hadithi që e transmeton Buhariu e Muslimi ku profeti sallallahu alaihi wasallam u informu për tri njerëz. Njëri ka thonë unë agjëroj dhe kurrë nuk e prish agjërimin. Tjetri ka thonë falna natën dhe nuk flej. Tjetri ka thonë unë nuk martona. S'du mu martu, du mu kon i lidht veç me Allah. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot, kur i këshillon ata, thot amma ana fa asumu wa uftir wa usalli wa arqud. Kurse unë, unë edhe agjëroj, edhe kanjëherë nuk agjëroj. Edhe flej natën, po, edhe falna edhe flej. Po. Wa tazawwaju an-nisa, po edhe martona me gra. Po. Fa men raghiba an sunnati fa laysa minni. Ai i cili kundërshton sunetin tem nuk është prej meje. Ka ekzagjeru në fe. Ekzagjerimi nuk është prej fesë. Nuk të ka thonë Allahu ty me mbet qashtu, dhe kurgja mos me bo, mos me avancu. Duhesh me avancu, me përparu, o vëlla i dashur. Ku janë, ku janë ata musliman që të përparojnë, e të sjellin hajr, të jenë dobiprus për vetveten e tyre, për familjen, për rrethin, për umetin. Po. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam në hadith tjetër që transmeton Imam Muslimu, Muslimi thot ihris ala ma yanfa'uk. Wasta'in billah wala ta'jaz. Thot përpiqu për atë për atë të cilën me për atë e cila të bën dobi. Përpiqu për të arritur atë e cila të bën dobi dhe mbështetju Allahut. Këtë hadith dijetarët thonë ajo që e bën alladhi yanfa'u al-insan imma fi ad-din imma fi ad-dunya. Ajo që të bën dobi është ja fetare, ja botërore e jetës përditshme. Me thonë, profeti sallallahu alajhi wasallam me këtë hadith na mëson që me bon përpjekje për çdo send që të bën dobi. Simbas kohës në cilën jeton, vendin në cilën jeton, rrethanat në cilën jeton, ajo që të bën dobi, ti e ke obligim mu përpjek për me arrit. Qoftë me shëndet, qoftë me financë, qoftë e kështu me radhë. Patjetër. Sepse. Në këtë njëjtin hadith profeti sallallahu alajhi wasallam e përmend gjendjen e besimtar, dy besimtarëve. Besimtari i dobët edhe besimtari i fortë. Thot el mu'minu al qawi khairun wa ahab ila Allah min al mu'min al dhaif. Wa fi kullin khair. Thot besimtari i fortë është më i mirë dhe më i dashur te Allahu se sa besimtari i dobët. Edhe pse në të dytë, në që të dytë ka khair. Në këtë hadith dijetarët thonë është fuqia e imanit në radhë të parë, Masaj fuqia e dijes, fuqia fizike, fuqia materiale, këta fuqitë hinë pytje. Me thonë, në qoftë se ti ma, je ma i fort në dunja, dhe je besimtar, je ma i mirë se sa një besimtar, që jeni një mon, jeni të barabart, ai i cili është ma i mirë, ma i fort në dunja, është ma i mirë te Allah, se sa ai i cili është ma i dobët, se se mundet, mundet me bo dobi ma shumë. Mundet me bo dobi ma shumë. Po. Kurse kategoria e katërt është kategoria atyre të cilët kanë bashku në mes yani el qismu rabi men jama'a bayna hasanati ad-dunya wal akhirah wa huwa sabilu an-nubuwati wa tariqu at-tawazun wal i'tidal. Kategoria e katërt janë ata të cilët kanë bashku në mes të mirave të dunjas dhe të ahiretit. Dhe kjo është rruga e profetit sallallahu alajhi wasallam. Dhe kjo është rruga e ekuilibrit, e drejtësisë. Rruga të cilën Allah subhanahu wa taala e don dhe e pret prej neve. Dhe argumentet e kësaj rruge është duaja që Allah azza wa jalla na i transmeton të atyre njerëzve të mirë. Po, cilëve Allah ju premton shpërblim. Thot Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. O Allah, na jep ma të mirën në dunja dhe ma të mirën në ahiret. Ahsana shay. Ma të mirën në dunja dhe ma të mirën në ahiret. Dhe na mbroj nga zjarmi i xhehenemit. Qa çfarë duaje e mirë. Rabbana atina fid dunya. Këtë dua është sunet ku me thonë? Në mes gurit Jemenit deri te guri i zi. Thonë prej pjesëve ma të çmueshme te Qabja, prej pjesëve ma të rëndësishme është qajo pjesë. Bejna ar-ruknejn el-Jemenijen, dy kondet e Jemenit, që janë drejtu me ka Jemeni. Kondi i Jemenit edhe kondi i Gurit Zi. Rabbana atina fid dunya hasana. O Allah na jep ma të mirat në dunja. Ma të mirat se janë në dunja, ma të mirat në ahiret, dhe na mbroj prej zjarmit xhehenemit. Çfarë duaje e shëndoshë, e mirë, e plot, subhanallah, e plot. Dhe Allah subhanahu wa taala për këta njerëz thotë ulaike lahum nasibu mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Këta do ta marrin shpërblimin e tyre simbas asaj që do ta korrin shpërblimin simbas veprave të tyre. Dhe Allah është shumë i shpejtë në llogari. Shumë i shpejtë në llogari. Kurse argumentet në sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam për këtë kategori për kategorinë e bashkimit mes dinit edhe dunjas. Profeti sallallahu alajhi wasallam qysh transmeton Imam Ahmedi thot Ni'mal malu salih lirrajuli salih. A sa mirë është sa e mirë është një pasuri e mirë në dorë të njerit të mirë. A sa e mirë është një pasuri e mirë që vjen nga dora e njerit mirë. Me thonë, ai njeri i mirë, i mirë, po mos me pas pasuri s'mundet me arrita. I bashkon të dyja. Po. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam dy sahih, në dy sahihet Transmeton Ebu Hurejra radiallahu ta'ala anhu, e thot enne fukara el muhaxhirin, eteu Rasul Allahi sallallahu alaihi wa sallam, fa kalu, dhahaba ahlu duthuri, bid darajati l'ula wa naimi l'mukim. Fa kale nebiu sallallahu alaihi sallam, wa ma dhak. Erdhën fukarat nga muhaxhirët, ata të cilët emigruan nga Meka në Mekja në Medine, te profeti sallallahu alaihi sallam, dhe u ankuan, dhe thanë, Të pasurit ikën dhe i morën gradat e larta në xhenet dhe mirësi të vazhdueshme. Thonë i morën gradat e larta në xhenet dhe mirësi të vazhdueshme. Profeti sallallahu alajhi wasallam ju tha, "Wa ma dhak?" Dhe për çfarë arsye thoni ju ashtu? Qalu yusallun kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna wa la natasaddaq wa ya'tiquna wa la nu'tiq. Thot, sepse ata po falen ashtu siç po falemi edhe ne. Po agjërojnë siç po agjërojmë edhe ne. Mirëpo po japin lemosh, kurse neve s'kemi lemosh, na po e marrim. Dhe po lirojnë robër dhe neve s'kemi mundësi me liru robër. Që e galja sahabës. Fukara nuk kanë thonë s'po kem pare mungi, po kanë thonë s'po kem pare për me jep, subhanallah. Që galja, me thonë dallimi. S'kan pas pare, fukara vllai. Fukara s'kan pas pare, nashta mungi. Gajle atyne kur i kanë pa që njerëzit po jepin, mi afru Allahut azze ve xhel. Pi te i kalojnë, a thonë, na s'po kem pare. Një që aty u konë gajle atyne. S'po kena pare, jo për mungi për vete, po me marrë që aty pare me jep. Që me arrit me garu në vepra të mira. Profeti s.a.s. ju tha, Efela uallimukum shej'en tudrikune bihi ma sebekakum, ve tesbikune bihi ma ba'dekum, ve la jekunu ahadun afdale minkum illa men sana'a mithle ma sana'tum, kalu bela ja Rasul Allah, Kale tusebbihune ve tukebbirune ve tahmedun ve tahmedune dubura kulli salatin 33 marra. Thot profeti s.a.s. Valla a nuk keni dëshirë që unë t'ju lajmëroj për diçka me të cilën ju do t'i mrrini ata në atë në të cilën ju tejkalun dhe do t'i tejkaloni për atë në të cilën për atë e cila do të vi. Do t'ju lajmëroj me një vepër me të cilën ju i nxeni ata, keni me nxon çka ju kanë tejkalu, edhe le që keni me nxon, po keni me tejkalu ata, masane. Thanë ata patjetër, po, dhe nuk vjen askush me një vepër ma të mirë pas kësaj, veç se ai i cili bën sikur ju. Po, veç se ai i cili bën sikur. Thanë, patjetër i dërguari i Allahut, na atë po e presim. Profeti s.a.s. tha, thuni subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar, 33 herë mas çdo namazi. Qët dhikër që e bëni. Me që ata i tejkaloni ata që i kanë dhonë lëmoshë, ka... Po. A u gëzun, edhe shkun me vepru me ta. Thotë Ebu Salih, fa raxhaa fukarau l-muhaxhirine ila Rasulillahi sallallahu alaihi sallam, fa kalu, semia ikhwanuna ahlu l-amuali bima faalna, fa faalu mislah. Erdhën te profeti sallallahu alaihi sallam, thanë, vllezërit tanë të cilët janë të pasur, dëgjuan këshillën që na e dhe ti neve, dhe fillun ata me vepru me qatë vepër. Profeti sallallahu alaihi sallam në atë moment thotë, dhalike fadlullah. Dhalike fadlullah ju'tihi men jesha. Kjo është mirësia e Allahut, me të vërtetë ja jep kujna do. Ja ka edhe dinin edhe dunjon. Çka me bo? Zoti ja jep kujna do. Subhanallah. Ja ka dhënë edhe fen, edhe fetarizmin, po edhe dunjon. Elhamdulillah. Po do me thonë Allah pse ja pse ja jep? Allah e ka zgjedh. Allah e ka zgjedh. Enes ibn Maliki radiallahu ta'ala anhu transmeton dhe thot lemma kadime Abdurrahman ibn Auf radiallahu ta'ala anhu l-Medina akha nabiu s.a.s. bejnehu wa bejne Sa'd ibn Rabia kur, kur Abdurrahman ibn Aufi ka ardhë muhaxhir emigru, ka emigru në Medine kur kanë emigru e kanë lonë Meken Mekast i kanë detyru me lonë këtë pasunin atje. Ka thonë, a po don me shku, me ndjek Muhammedin s.a.s. Po, shumë në rregull. Shko i lirë ti je, pasuria jet këtu. Pasuria është e Mekës, jo jotja. Që don, që s'don, rre. Do me thonë, ata cilët kanë emigru, kanë ardhë tonë, edhe pse janë konë të pasun në Meke, kanë ardhë fukara në Medine. Pa kurgjo. Zero. Abdurrahman ibn Aufi, profeti s.a.s. Metodologjia e tij, për çdo emigrues e ka vendos një vendas. Ka vendos lidhje vllaznore, ai vendasi ka qenë përgjegjës për ta. Ka thonë, tash ti ti ki përgjegjësi këta. Kur të hanë ti, do të me hongër kë? Po. Lidhje vllaznore, që s'e len vllanë e gjakit, a len me dek për bukë, jo, as këta. Qashtu. Profeti s.a.s. Abdurrahman ibn Auf, i cili ka qenë shumë i pasur, tregtar i njohur në Mekë, po vjen në Medinë pa kurrgjë. Pe bën vëlla me Sa'd ibn Rabia. Pe bën vëlla me Sa'd ibn Rabia. Dhe Sa'di pi thot Abdurrahman ibn Aufit, shihne çfarë subhanallahu çfarë janë sene për neve tash t'i dëgjojmë do sene që në gradën tonë të imanit, dobt, qysh jem, dhe të lidht për dunjo, nuk mundemi, na unë muj me citu me gjuhë, po vallaj sinqerisht zemra s'i percepton. Unë nuk muj me rrajt, Allah e din. Zemra hala s'i percepton, do të thonë këtë gradë qysh qysh është e mundur me arrit njeri këtë gradë. Sa pak janë konë sahabët të lidht për dunja. Edhe pse kanë pas dunja. I thot, helumme ukasimuke mali nisfejn. Thot, hajde, o vlo, Abdurrahman, pasunin ta dojnë gjysë. Gjysa e jotja, gjysa jeme. Nuk nalet kjo këtu. Dhe i thot, wa li emraetan. Dhe i kam dy gra. Fandhur a'jabahuma ilayk fa utalliquha fa idha inqadat iddatuha tazawwajtaha. Thotë i kam dy gra. Shiko, hajde, shikoj, cila të doket ty më e mirë? Ngëni, ngëni, subhanallah, Allahu akbar. Vllazni, të për shembull me ja thonë naj xhahilit, i cili s'e njeh fenë, a di shumë keq, s'i kupton hiç. Kupton, këto janë sene të cilat do të me pas kujdes se ku i transmetoni. Shumë na këtu në xhami, në rrethana, po, se ju i njefni sahabët, e njefni moralin e tyne, jeni të bindun, zemrat e tua janë, me thonë, të banume me iman. Po ai i cili nuk ka, nuk e ka, nuk e gëzon këtë mirësi, s'bën me ja përmend këto sene. Sepse është e ronë, subhanallah me ndëgjua, unë jam i bindun që ju kur e nini, nuk ju vjen e lehtë. Shaj me imagjino ti me pas dy gra me nda njënën, me thonë që vllat, prite, si të pastrohet kjo merre gruaj. Edhe zgjedh ti, jo unë me zgjedh. Thot dy i kam, dy gra. Hajde, kështu e çaj, çaj që të pëlqen, unë e ndaj. Si ta kalojnë kohën, me thonë që është fenë e Allahut azze ve xhel që ka do Allah subhanahu wa taala tre muaj, tre cikla. Mu pastru, pastrohet gruja, thotë e jotja është martoje. La ilaha illa Allah. Dhe që shërën tjetër e nona e sahabiu tjetër. Mu pas kon njeri laskuc e i ulët, e pa moral. Shumë shpejt kish thonë, po valla, apo, a, të letë. Po. Qyre, qyre Abdurrahman ibn Aufi, ngëje mirë. Thot Abdurrahmani, Barak Allahu lek fi ahlike wa malik. Thot Allah të begatoft, o vëllai jem, të begatoft do të thonë dhashtë mirësi, t'i shtoft, t'i mbrojt, ta rrit pasuninë, grun, t'i shtoft të mira, të këta të mira që t'i ka jep Allah, veç t'i shtoft. Barak Allahu lek fi malik wa ahlik. Allah të begatoft në familjen tonë dhe në pasuri. Dulluni ala suq. Unë një sen pe lypi pi juve. Tregomni veç ku është pazari. S'kam nevoj, as me më jep pasuri, as me, ma, me dati një gru. Veç kallzom ku pazari. La ilaha illa Allah. Që kjo tevekuli vllazni. Zemra lidh për Allahun, marrja sebepeve. Dhe qysh thot profeti sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Taghdu khimasa wa ta'udu bitana. Thot në qoftë se ju i mbështet, do t'i mbështetni Allahut subhanahu wa taala me një mbështetje të sinqertë, do të thonë duke i marrë shkaqet. Allah do t'ju furnizojë juve ashtu siç i furnizon zogjit, zogjt, shpezt. Të cilët ngrihen në mëngjes të të uritur dhe kthehen ngopur. Dhe kthehen të ngopur. Ai thot dulluni ala suq, ma tregoni pazarin. Fa dalluhu ala suq, dhe ja treguan pazarin thot Anas ibn Maliku. Fa ma raja'a yawma idhin illa wa ma'ahu shay'un min aqitin Wa saminin qad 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 istafdalahu. Thot nuk ka bo ditë Zoti veç se Abdurrahman ibn Aufi ka shku në pazar edhe nuk u kthy durt thot. Ka fitu diçka. Ose djath ose tlyn. Po. Djath e tlyn. Sene që duken të lehta. Po. Ka pak ka pak ka fillu tixharetin e vet me bo. Fema raxha jeume thot derisa u kthy çdo ditë me diçka. Fa qala fa ra'ahu Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da dhalik wa alayhi atharu sufra. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam e pa pas pas kësaj dhe i ka pa do shenja të verdha, careta, në tesh të rrobat e tij. Careta është ka qenë një parfum që ensarët e kanë qitë kur janë martu, e ka pas ngjyrën e verdhë. Po. Sufra, fil malabis. E ka pas qatë ngjyrë të verdhë, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam e ka pas që ato janë shenjat e parfimit martesës të ensarët. Po. Edhe i thot, i thot shokut tij, Abdurrahman ibn Aufit, i thot, Mehjem, Mehjem, yani, ma bike, ma hasala, Mehjem, kelima, yani, lil istifham, Mehjem, thot, çka të ka ndodhë, çka more kjo? Çka janë këto sheja? Si me thonë, edhe. Thot, kale tezevvexhtu mra'atan min, ans, min el ansar. Thot, e kum martu një gru prej ansarve. Jam bo miqit, mik i tyne. A e kanë parfumos me parfumet me të cilët i parfum, parfumosën martesat e tyne. Që i kanë pas ata traditat. Po. Po. Kale, ma asdakteha. Thot, profeti alejhi selam, po çka i ke dhonë ti mehr? Çka i ke dhonë sa, sadak mehr? Kale, nawatun min dheheb. Nawat, gur, të arit. Subhanallah. Që çfarë grade ka? Erdhi në Medine, pa kurgja pas pak kohe, tu punu, tu ju mbështet Allahut, e pat gradën me pas mundësi me dhon gur të arit gruas për mehr. Gruas për mehr. Me thonë që ne, thonë grada sahabëve që janë mbështet Allahut subhanahu wa taala. Fala yatimmu ad-dunya illa bi qiyam haqqi Allahi wa haqqi an-nafsi wa haqqi an-nas. Wa hadha la yakunu illa bi imarati ad-dunya wal akhirati ma'a. Dijeni. Se la yatimu ad-dinu illa bi qiyami haqqi Allahi wa haqqi an-nafsi wa haqqi an-nas. Nuk plotësohet feja e njeriut veç kur njeriu ja jep hakun Allahut, hakun vetes, hakun njerëzve. Dhe me këta patjetër duhet me ia dhon hakun dunjas. S'mundesh me ia dhon hakun njerëzve, familjes, në qoftë se s'mirresh me dunja. Nuk mundesh m'u kujdes qysh duhet për grue, për fëmijë, në qoftë se s'i jep, s'i jep mundi pak në dunja. S'është e mundur, patjetër. Po. Po. Dhe nuk mundet e, m'u realizu feja e njeriut veç kur njeriu e plotëson obligimin e tij në dunja edhe obligimin e tij karshi ahiretit që të dyat bashkë. Fa huwa al-qismu al-arshad. Dhe kjo gradë, grada e katërt, me bashku mes dyjave, është grada ma e drejtë. Wa sabilu al-adal, dhe ma e ekuilibrune, wa hadiyu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është udhëzimi i profetit sallallahu alaihi wasallam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.